sepse pak flitet për vetmin në mediat tona. Si e shihni ju vetmin dhe raportin ton me vetmin? Unë filloni, zoni. Në aspektin psikologjik gjithmonë. Në aspektin psikologjik, vetmia është një themi një sindrom shumë e vështirë. Edhe do t'ju përgëzoja shumë për këtë temë që keni zgjedhur, sepse mjafton të jeni në një studio psikologjike edhe të kuptoni se sa vuajnë njerëzit. Dhe thonë, shumë mirë e cekët në fillim, që dhe me thonë termi vetëm apo i vetmuar. Dhe me thonë, të jemi vetëm apo të qëndrojmë vetëm e zgjedhim dhe njerë. Por, me dhe këtë zgjedhje, dikush dhe me thonë, jemi persona të cilat janë të natyrat të mbyllura dhe e pëlqenjë t'jem vetëm, mirë po vetëmija ndojerë edhe na imponohet për shkak të rrethonave në të cilat jetojmë. Kurse të qenit i vetëmuar është më dhimshme, sepse, si qishtë edhe në video aty më parë, dhe me thënë, të qenit i vetëmuar ndihet personi edhe nëse është në mesin e shumë njerëzve. Pra ndaj, kjo është e dhimshme, edhe kure marim personat e marim guximin që të trajtojmë me psikolog, është atër një hapë shumë i rëndësishëm jetën e tyre. Gens, po? Si e shihni ju në prizmin tuaj? Po, në aspekti sociologik, si që përmendi edhe zonja psikologe, i vetëm dhe vetëmia janë dy koncepte që dalojnë njëra me tjetër. E vetëm ka të bëj me aspektin fizik, faktikisht i shkëputur, i e vetëm në një hapësirë të caktuar. Disa raste, në këto kona tona dinamike, në i farë formë është edhe luks të jesh i vetëm, jepet mundësia të reflektosh, të meditosh, të jesh më kreativ, të punosh, po faktikisht je edhe mirë me vetën të ndë. Po në anën tjetër, vetëmia është një koncept pak ma ndryshe, ma emocional, ma i brendshëm. Faktikisht nuk do me thënë, si që përmendi edhe zonja psikologe, që në shumicën e rasteve ti mund të jesh vetëm dhe mund të ndihesh i vetëmuar. Je mirë me vetën të ndë. Po në disa raste, ti mund të kesh, mund të jesh në një shoqëri, apo një grup njerëzish, po të ndihesh i vetëmuar. E kjo është ai raporti, ai komunikimi, apo bashkëveprimi i brendshëm emocional. Pra, në rast edhe në qofse je brenda në shoqërisë, ti mund të jesh i shkëputur emocionalisht me të tjerët. Nuk krijon një farë lidhje, e çka ajo ta shkakton vetmin. Edhe e dim që gjatë jetës sonë, është një emocion mjafti, mjaft normal, mjaft njerëzor, por në qofse te kalot të bët kronika, po ma fagjata, ajo mund të shkaktoj pasoja si në shëndetin, mirëqenin njerëzve, po ashtu edhe mund të vijë deri te depresioni. Pra, njeriu është qenje umane, apo natyrshme që nevojitet interakcioni me tjerët, po vetëm në mënyrë kualitative, duke do me thënë kuantitative.